Bisedë me mjekun, një emision i cili dedikohet naturisht shëndetit tuaj. Jeni të mirëpritur. Bisedë me mjekun vetë nga emri, naturisht është një program i cili dedikohet problemeve që ju mund të keni. Por ne kemi trajtuar sëmundje nga më të ndryshmet, se çfarë janë ato, mosha që preken më tepër, kura të ndryshme doktori i ka dhënë në këtë program, në këtë transmetim të drejtë për drejtë, keni bashkëbiseduar dhe dihet tashmë është kthyer në traditë. Doktori Petrit Leka është me ne në studio. Përshëndetje doktor, mirë se erdhët në program. Duke të uruar shëndet ty dhe gjithë dëgjuesve. Mirë se gjetëm dhe urojmë të na shkojë mirë emisioni. Shpresojmë që dhe të sëmurët tanë të kuptojnë se që janë sëmundjet, si të mbrohen, si të kurojnë. Si të mbrohen nga ato, është e vërtet. Kemi nevojë qoftë edhe për këshilla, edhe për t'i dëgjuar dhe për t'ia udhën të tjerëve, apo qoftë edhe ne nëse kemi probleme të tilla shëndetësore më njëherë, doktor, shpëtimi vetëm është që telefonojmë mjekun, të shohim çka këshilla do na japë prandaj dhe ky program është pa. në dobi të dëgjuesve. Mirë, ne kemi diskutuar për tema nga më të ndryshme dhe sot ju mendoj që të flasim për glaukomën, pra sëmundja e syve që shkaku më i shpesh që ndodh që personat të cilët janë me glaukom, pra shkojnë në verbëri, ë? Po. Ne kemi marrë shkas, kanë përshtypje nga shkaqet më të shpeshta që çon në verbëri. Është glaukoma. Ne po marrim shkas për të bërë këtë bisedë, se na u bë një pyetje. Prandaj, por dhe të sëmurë të tjerë janë të interesuar për shikimin, sepse dihet që shikimi është nga pasurit më të mëdha që ka shëndeti njeriu. Përveç se nuk shikon, domethënë është gjëja më. Po sigurisht, domethënë humbja e shikimit është shumë e rëndë. Problematike, por që lidhet kanë përshtypjen edhe me trurin, ëh? Shikimi. Mbi të gjitha. Shikimi është tensioni syri, siç ju e keni shpjeguar pak a shumë edhe në emisionet e tjera, apo sot do të jetë detajuar. Një nga sëmundjet, ose patologjitë ose çrregullimet e syrit si organit parit është glaukoma. Glaukoma vjen si rezultat i dëmtimit të nervit optik, i cili bën kalimin e perceptimit që merr nga jashtë të ngjyrave, të formave, të objekteve dhe i transmeton këto në tru ku konceptohet ose vizualizohet figura që ne shohim. Nervi optik është një nerv shumë i ndjeshëm, hyn në nervat kranial, nervat e kokës, domethënë. Dhe dëmtimi i tij në një nga pasojat që ka është humbja e shikimit. Dhe ajo sëmundje që është më e shpeshtë dhe që takohet gjithmonë e më shpesh, por dhe që ka pasoj shkaku i parë i verbëris, është glaukoma quhet. Pararitja e tensionit intraokular është shenja më e shpeshtë e kësaj sëmundje. Por dëmtimi i nervit mund të vijë nga forma të ndryshme të dëmtimit nervit optik. Por ajo që është karakteristik e kësaj sëmundje është ajo që quhet glaukom. Doktorin do ta shtjellojmë temën, por për ta kuptuar se ç'është kjo. Shkjo, du të kuptojmë që syri brenda ka dy dhoma të përparme dhe të pasmen që kanë likid luj lëng që prodhohet nga vetë syri i cili qarkullon për të rujtur atë pjesën e lëngshme të syrit sepse syri është një sistem pasqyrash që i merë dhe në përmjet irisit, bebes syrit pa. I transmiton në retin dhe aty konceptohet pasaj figura. Por që të ruhet kjo gjendje ka një prodhim lëngu të veçantë që quhet lëngu i syrit ose likidi okular, që dallon nga loti. Loti prodhohet nga gjendra e lotit. Ndërsa ky likid prodhohet nga gjendja ciliare që quhet është mbrapa irisit. Pra, gjithë ky lëng që prodhohet në sy ka një volum të caktuar dhe një presion të caktuar. Me rritjen e volumit, atëherë rritet presioni intraokular, i cili vjen o nga prodhimi i shtuar ose nga mosdrenimi i mirë, kur nuk funksionojnë mirë kanalet. Dhe nga kjo për shkak merr dhe emrin glaukoma me këndë të hapur dhe glaukoma me këndë të ngushtë. Por shkaqet mund të jenë nga më të ndryshme që të dëmtojnë nervin optik. Për arsye se konstatohet që ka dhe glaukom me presion normal të syrit. Në të njëjtën kohë duhet të dimë që presioni i syrit normalisht do të jetë 20 deri në 22 mm të shtyllëzhivës. Por në gjendje të caktuara ndryshon ky presion. Për shembull, ndikon rrafja e zemrës, aktiviteti. Ashtu siç rritet tensioni arterial kur njeriu vrapon në efort, ose në momente të caktuara të gjendjes shpirtërore, po kështu dhe rrafja e shpejtë e zemrës ndikon edhe në presionin e brendshëm të syrit. Po kështu pozicioni në ata që bën lëvizje me kokën poshtë për shembull, këtë pozicion i trupit, edhe ky ndikon rritjen e tensionit të brendshëm të syrit.
medikamente të ndryshme, ushqime të ndryshme ndikojnë, por kjo quhet një rritje që nuk është e qëndrueshme. Rritje që normalizohet. Mm-hmm. Pra, në gjendje të caktuara ndodh rritja, në gjendje të caktuara pra normalizohet. Mm-hmm. Ne po flasim për glaukomën, doktor. Natyrisht që e trajtuat pak se çfarë është. Pra, tham por... që një mm-hmm. formë veçantë zhvillohet me tension normal. Shkaqjet e kësaj nuk dihen. Ndoshta dëmtimi qarkullimit gjakut, të trashëguar, se ka dhe janë gjetur edhe elementet që ka dhe element genetik. Kjo është në tension normal. Ndërsa, glaukomat e dy formove tjera ndajnë, primare dhe sekundare, i themin e. Primare, kur dëmtimi ndodhet në sy, qofti nervit syrit, qofti i drenazhimit të lëngut të syrit, apo dhe për shumë si që është katarakta, si që është miopia, hipermetropia. Pra miopia është kur nuk shikon dot larkë, hipermetropia nuk shikon dot afër. Mm-hmm. Për shumë në moshën mbas 50 vjeç, po të vëshre, shumica njerëzve mbajnë syze, pra arsye se nuk shikojnë dot afër. Ashtu si që ndodhë tek në fëmini, që vuajnë nga miopia, du të mbajnë gjyslyke për të parë në distancë. Pra dita këto janë patologi që kanë të bëjnë më shumë me glaukomën primare. Por kemi edhe glaukom sekundare që vjen nga traumat e syrit për shembull, mm-hmm. nga tumoret, pra janë shkaqe të dyta në organet përreth ose dhe më larg që japin këtë problem. Mm-hmm. Por një klasifikim tjetër ose një ndarje tjetër që është e lidhur më shumë me klinikën, me shenjat, është glaukoma me këmbë të hapur dhe me këmbë të ngushtë. Mm-hmm. Glaukoma me këmbë të hapur është quhet dhe hajdutja e fshehtë e shikimit. Mm-hmm. Kjo me këmbë të hapur konsiderohet si hajdutja e fshehtë e shikimit, që të sonë vërbërim, mm-hmm. sepse zhvillohet në mënyrë graduale pa u ndjerë. Njerëzit dermasere kanë lodhje të syve, kanë dhimbje, në një skuqje, por duke sikur kalon, fillon turbullimin në shikim, nuk shikon në distancë. Kjo dhe vjen në një moment kur tensioni i shëritur është dëmtuar dhe nervi optik, dhe shkala mm-hmm. e humbjes së shikimit është bërë më e madhe. Mm-hmm. Ndërsa ajo me këmbë të ngushtë, zakonisht quhet dhe e formës akute të menjëhershme, mm-hmm. ajo ka problem pasi se ka dhimbje të syrit. Ka shqetësim. Shikim, po turbullim në shikim, ndonjëherë dhimbje koke të forta, ndonjëherë të vjella. Mm-hmm. Pra, ajo të detyron edhe nga shkalla e vuajtjes për të vajtë për vizitë. Mm-hmm. Në të dyja rastet, sapo njeriu konstaton ndryshime të lehta në shikim, ndryshime në sy, domethënë duhet patjetër të bëjë një vizitë okulist. Doktor, po glaukom tek fëmijët, ka? Po, ka dhe tek fëmijët. Dhe kjo mund të jetë ose e lindur. Uhum. Dhe që kur lindë fëmija, du të shikosh për shumë në rrasë se ka sytë më të më dhe njësë shduhet, ose ka një cip të bardhë, nuk e ka shikimin të përqëndruar. Mund të shiet kjo me sytë lirë tek po, një prind, do me thanë? Tek disë, që kur lindë fëmija, shikon që nuk ka koordinim të mirë të syve, një, ka sytë më të zmadhuar pupilën, uhum. Dy, ka... mos koordinim thamë, një lëviz të syrit, ose retina si e tharë, se sa jashtë me e syrit. Të gjitha këto të bëjnë të dyshosh që diçka nuk shkon tek. Nuk shkon dhe bën vizitën për katse, që mund të jetë ose e lindur ose po, e bërë. Dhe ose ka disa, domethënë e kisha fjalën që te disa fëmijë që kur lindin mund ta kenë glaukoma. Dhe ka disa të tjerë që fillon disa ditë mbas lindjes. Aha. Pra është një takohet dhe tek fëmijët megjithëse takohet më rrallë. Mhm. Ky është ndryshimi. Mhm. Por ajo që është më takohet më shpesh, është mas moshës 20-25 vjeç, dhe këtu ka vlerë të madhe tani, kujdesi për sytë, që ne kemi thënë dhe erë tjera. Është kujdesi i pari aq parandalon këtë lloj sëmundje që është... Pra jo, derisa të ndjejmë shqetësimet më dha, shkojmë tek okulisti për të vizituar. Ashtu siç duhet të kontrolluar fëmijët që kur fillojnë shkollën, të bëhet një vizitë okulisti, sepse përsaktohet vizu si njëherë. Ka fëmijë që po ti vëshre, e marrin e bajnë shumë afër. Atë do të thoja. Mm-hmm. Atëre këta fëmijë duan patjetër të shohen tek, sepse ky defekt mund korrigjohet me përsaktimin e syzeve që e bën okulisti. Mm-hmm. Ai përsakton dhe eviton një sëmundje që mund ta çojë në, sepse rritet shkalla e miopisë. Pra, këto janë disa shenja që mund të tregojnë që fëmia ka probleme, doktor, nëse në prindi nuk i ka parë këto. Në momentin e caktuar mund mos ketë ai glaukom, por ka çrregullim në ilof aparatin e lenteve, mm-hmm. të cilët do perceptojnë gërmën, numrin.
fëmia për të realizuar shikimin e afron librin shumë. Ky është një shenjë që prindi duhet të adresohet me njëherë te okulisti për të quar një vizitë specialist. Ashtu si tek të rriturit, kur fillojnë të shfaqesh shenja njolla në sy, ose lodhje. Kur miza para syve, lodhje e syve, dhimbja e syve, shikimi koke, gjithashtu shikimi turbull, po dhimbje kokës, të gjitha këto të bëjnë dhe thuhet që mbas moshës 50 vjeç është mirë që çdo vit çdo njeri ta bëjë një vizitë okulistike. 50 vjet shumë e kanë lënë doktor sepse kanë parë mosha e rrimë, ndoshta kanë përshtypjen teknologjia ka avancuar dhe ideja që të gjithë kanë telefon, iPad e tilla si kanë përduar dhe kanë përshtypjen mos është ky shkaku që është rritur numri. Është faktorët dëmtuesyre. Se fëmijët që të vegjël që 3 vjeç kërkojnë celularin, që shikojnë filma. Kukullat, po vetë ngjyrat që ka kompjuteri apo celulari e lodhin sepse harxojnë rodopsinën, është një ferment në sy i cili harxohet. Dhe atëre i duhet të futen mekanizmat kompensatore që të normalizojnë shikimin. Mm-hmm. Kjo lodhje të qonë më vonë pasaj në ndryshimin e thamleve. O prodhohet shumë lëngë të syrit, ose nuk drenon mirë në këto kanalet që bëjnë komunikimin në dhomës për pashme, në dhomële pasme, dhe gjithë levizja brëndshme e ujë të syrit. Mm-hmm. Prandaj ka të bëj shumë vizita mjekësore. Dhe me përsaktimin pasaj të glaukomës, ka disa masat të tjera. Mm-hmm. Pra masat parandaluse ishin higjena e mire e jetës, që nuk kupton një gjumë të mirë, gjumë i ka shumë rëndësi, ashtu si çlodhet gjithë trupi, apo mendja, po dhe për syt. Çlodhja, një gjumë e mirë, ndikon dhe në syt të ruajnë shëndetin e tyre. Mm-hmm. Pasa hidratimi që i themi neve, marja e lëngjeve, që neglizhohet më shumë vetë. Kjo duhet mësuar që në fëmini, jo me manin që të pish ujë me zorë, apo lëngje me zorë, por të realizosh atë normë që është përsaktuar. 6-8 gota ujë në ditë. Mund të merren dhe me lëngje të tjera. Pastaj këto ushqimi me vitamina që e forcojnë syrin. Ushqimi duhet të jetë ekuilibruar, siç tham. Mhm. Këto janë masat e para për të ruajtur. Po kështu mbrojtja e syve me syze të diellit. Sepse dhe rrezet e diellit çojnë në ngushtimin e pupilës syrit, po ta vëshëre në fikthen rrezeve të forta të diellit, ngushtohet pupila që të hyjnë më pak rreze për ta mbrojtur syrin. Ashtu siç ndodh gjatë natës që zgjerohet pupila. Pra duhet syzet e diellit gjatë verës. Pra gjatë verës, gjatë ditës me diell duhet për të mbrojtur syt. Edhe kanë përshtypje me xham të mirë apo jo që po, mos sigurisht, sepse janë sa më cilësore mos. I dëmtojmë duke marrë. Sepse dëmtojmë e lodh syrin dhe një xham jo i cilësisë mirë. Përveç këtyre masave që quhen masa parandaluse, pasaj ka dhe masë shumë e rëndësishme, kontrolli mjekësor që thamë, i cili për ata që kanë në familje me glaukom, duhet jetë më i shpeshtë. Duhet vjenë pra më në kontrol. Është e trashëgueshme, doktor? Sepse thamë që tek ata që kanë familjare, është e trashëgueshme. Në rast se ka një person në familje, presupozohet që edhe fëmia do të ketë sigurisht ai trashëgimia që kemi thënë faktor dominant dhe dytësor, por si rregull është mirë që fëmijët që lindin nga një prind me glaukom duhet të jenë në kontroll më të shpeshtë, më të shpeshta, më të vazhdueshëm. Mbasi ndërsa për moshat tha mbi 50, kur nuk kanë në familjen e tyre glaukom, është mirë që çdo 2 vjet shikohet, të ekzaminohet okulisti dhe për ata që konsiderohen normal. Ndërsa për ata që kanë një çmim në familje, është mirë që çdo vit të shikohet. Po, esuria. Doktor, tek femrat shtatzën, glaukoma, do me thënë? Nuk, tek femrat shtatzën, kjo është një veçori që nuk... Mund të avancohet, apo jo, nuk ka lidhje? Jo, nuk avancon, vetëm në shtatzëni, është i rujtur presioni intraokular. Nuk ndikon. Por, shtatzënia duhet ndikur për problemet e tjera, në rrasë se kemi pas e ndërlikime nga veshkat, nga hipertensioni arterial. Po, flasë për një shtatzëni normale, e cila nuk thuhet që është e mbrojtur në këtë rast. Grua gjatë shazanis. Dekord. Mirë, doktor, me qënë se jemi dhe në minutat e fundit programit... Përsa i përket këtë mjekimit, mjekimi kuptohet që është një mjekimi specializuar. Pra duhet një vizit e okulisit a vërtetohet dhe okulisit a parë vërtetohet diagnoza dhe pasaj përsaktohet mjekimi që konsiston në zgjerimin e këtyre kanaleve. Ka disa grupe dhe quhet ilaçi me pika në sy. Janë disa grupe cilat i përsaktojnë më sakt okulisti në varësi të veçorive individuale që ka çdo i sëmur. Sot përdoret dhe mjekimi me lazer, edhe ka dhënë efekte të mira,
Po, po ka, dhe... ka shumë persona që i ka ndodhur. Ndë një kur tani, të posaqme ju thatë që duhet të shkoj pa tjede dhe okulisit, të shoj, po. Ajo që duhet të theksoj unë është që... Kujdese. Duhet një zbatimi sa më rigoros i mjekimit. Ato pika zakonisht bëhen dy herë në ditë, në mëngjes dhe në mbrëmje, deri sa rekomandohet që të vjetë dhe ora nëzile për të pasin saktësi në marrjen e mjekimit. E dyta, duhet që duar të jenë të lara të pastra, dhe po qenë këto të dyja, dhe korekcia në mjekim, dhe kontroli i vazhdueshëm të okulisti, si mbas ato që rekomandon okulisti, garantohet një shikim me i mirë dhe evitohet ajo që është shumë e rëndë për çdo njeri, humbja e shikimit. Urojmë që të kenë vlerë këto këshillat që dhamë sot. Pa tjetër që po. Të përshëndes, doktor, të falenderoj për zemërsisht, gjenë kohën dhe ndanë tema ka ishtë bukura me ne, këtu në studio të valve të Radio 1. Falenderit miq, duke uruar dhe shpresuar, të keni kaluar një ditë sa më të bukur dhe të përfundoni atë akoma më mirë dhe duke qënë gjithmonë në kujdes të shëndetit tuaj, që s'ka është më rëndësishme, doktor. Po. Ju urojmë shëndet, falenderit që na dëgjuat.